Preferohen një eurobarometri që ju keni nxjerr dy ditë më parë. Po. I cili ishte shumë shqetësues. Sondazhi i Euronews tregonte që 98.5% e shqiptarëve nuk janë të angazhuar në asnjë organizat jo politika apo jo shoqërore. Pra, angazhimi kulturor, artistik, shoqëror, social në një shoqat i shqiptarëve është në shifrat 1.5, krahasuar me amerikan të cilët janë 45.5, krahasuar me gjerman të cilët janë 39.7%, shqiptarët kanë një angazhim social-kulturor 1.5%, ndërsa angazhimin politik në forcat politike e kanë 40%. Pra, kjo tregon varfërinë e shoqërisë shqiptare, varfërinë kulturore, sociale, artistike dhe indoktrinimin politik që ka shoqëria shqiptare. Imagjinoni tani një shoqëri, një popull i cili 98.5% nuk ka një angazhim vullnetar, një asocim me një organizat kulturore, shoqërore, sociale, me një shoqat të cilët të përfshihet në aktivitetin e drejtave të njerëzit, lirive themelore. Pra, mendoj që as në sistemin diktatorial të Enver Hoxhës nuk kemi pasur këtë varfëri sociale dhe kulturore për shqiptarët.